Profesoria Shari, cilat janë programet e studimit apo rrisit që Universiteti Fanulli do të fusë në programet e studimit për vitin e ardhshëm? Ne për këtë vit akademik nuk kemi asnjë program të ri studimi, as në bachelor dhe as në master, pa shkak se ne u përgatitëm që vitin e kaluar për të aplikuar, por për shkak se nuk dolën aktet në ligjore që mundësojnë aplikimin për këto programe, ne po përgatitemi tani që të aplikojmë këtë vit akademik për vitin tjetër. Dhe ka disa drejtime ku ne jemi përqendruar, pra gjithë fakultetet, stafi akademik dhe drejtuesit. Në radhë parë në hapjen aplikimin për programet profesionale dyvjeçare, në bazë të nevojave që ka rajoni Korçës, por edhe më gjerë, si që punë themë për shumë në fakultetin e bujësisë për hapjen e programet dyvjeçare në zoo veterinari, hapjen e programet dyvjeçare në fakultetin ekonomik që kanë të bëjnë me hotelerinë, për shumë me turizmin, po kështu dhe në fakultetin e edukimit për përgatitjen e edukatorëve për fëmijërinë e ardhshme. E thënë ndryshe, gjithë këto programe studimi dyvjeçare në bazë ligjit të arsimit të lartë i pajisin maturandët, pra studentët që do aplikojnë këtu, me njërit e domozoshme për të bërë specialistë të një fushë të caktuar. Ne këtë e mbështesim edhe në kërkesat që ka sot tregu i punës, dhe kjo është kryesorja. Nga në tjetër për të thithur atë pjesë të maturantëve të cilët nuk kanë mundësi që të vazhdojnë në universitetet në bazë të vendimit të ministrave, sepse duhet ta kenë notë mesatare mbi 6. Dhe dyta është që ne do të hapim, do aplikojmë për programe master përsëri që kanë nevojë rajoni Korçës, por në këtë rast edhe më gjerë se rajoni Korçës, siç është masteri për menaxhimin e naftës dhe të gazit, që e kemi në bashkëpunim me marrëveshje me Universitetin e Azerbajxhanit dhe Universitetin e Kozanit në Greqi. Jemi bërë gati dhe ne do të aplikojmë, e shohim si një mundësi shumë të mirë edhe për punësimin, edhe për shkak të kushteve që u krijuan tani me kalimin e gazjellësit. Dhe tjetra është që ne do bëjmë ristrukturimin e gjithë programeve të mësuesisë, sepse në bazë ligjit të arsimit të lartë, programet e mësuesisë master profesional pra kalojnë nga 90, bëhen me 120 kredite, dhe këtu nuk është çështja vetëm e rritjes numrit krediteve, po edhe apo e lëndëve që do të përfshihen këtu, por dhe ristrukturimi i tyre në gjithë përmbajtjen për t'u përgjigjur kërkesave që ka sot arsimi paraunivers për përgatitjen e mësuesve. Normal.